Për tesha ma pak, se tesha kam okej, në rregull. Nëse teshat e mira mi kanë marrë, po s'ka gjë. Po du me thonë janë do gjona që kam nevojë edhe s'po më duket në rregull. Këto është shumë jetë e pa drejtë, dush me ditë. Këto është. Sasa, eja në dhomën e rrëfimeve. Shko. Ta njeki. Ose më duket duhesh mi qenë, se ka vetëm. Sa. Kuku e. Se e ka bën ti? Sa, du qëllit. Nej, A hongër di? Sa hongër? Nuk hanë me mëngjes shumë, s'më hanë buka. Më mundon diqysh. A hongre ti? Ndjes, s'muj, kur të ka shumë vetë ato hongër, s'muj. Këzi më vjen gërdi. Rëp të shpisë. Po, është zotin. Pasha, jo, po. E pse më në pëllen vetën keq për? Jo, më, jo. Ko ta kruj këta shkojnë. Okej. E shkoj me të Peshala bashkë. ki çka hanë. Po, vo. O, që kene më më tjetër? Po ti e di fiksi i Junikit apo në i katuni? Fiksi i Nikit. Nice. Ti ku përsh në Gjaku? Nuk jam gjakovare, fshatare. Po, kohet. Orna? E kohet. E Devës. E Devës. Kareka kjetë qebja. E për ndryshe. Devi! Shpinë e kena ndje, po kena edhe banes në Gjakov, do me thonë. Okej, shumë bukur. It's nice. Që ndaj kareka kjetë që i bi të nej, kur vinë Gjakov? Po, që ndaj i bjen ti. Unë dojt i kam në komunë Deçanit, Ku? në Baballoc. Baballas. Edhe që ndaj i kam mundësi që i bjen. Ah, Qa jemi? Kosova Republik. Ah.